A e dini që mund të ndani një pulë të tërë në tela, shpejt, thjesht dhe pa stres në më pak se 5 minuta? Në këtë video do ju tregoj hap pas hapi si të ndani një pulë si profesionist, direkt në kuzhinën tuaj. Gati? Le të fillojmë pa humbur kohë. Nga kjo pulë do të nxjerrim 6 tela, 2 kofshët të sipërme dhe të poshtme, 2 krahët e 2 pjesët e gjoksit. Dhe gjithashtu, ju mbeten kockat të cilat mund të zieni për të marrë lëngun e tyre dhe mund ta përdorni në gjellë apo në supë. Filloj me kofshët. Gjeni vijën ndarse mes trupit dhe kofshës dhe priteni aty ku nyja takohet me trupin. Thika duhet të shkojë lehtë. Bëni kujdes që thikën ta mbani sa më afër kockave në mënyrë që të merrni të gjithë mishin. Më pas, kalojmë te krahët. Do ta tërheqim secilin krah dhe do ta presim lehtësisht poshtë nyjes. Dhe më pas do ta ndajmë nga pjesa e trupit. Më pas do të vazhdoj të heq majën e krahut sepse thahet shumë gjatë gatimit. Të njëjtën gjë mund ta bëni dhe me krahun tjetër. Tani do të kalojmë te pjesa kryesore, gjoksi. Me dorë do të dallojmë kockën e kafazit të kraharorit dhe do ta vendosim thikën nga njëra anë, shumë pranë kockës, në mënyrë që të mos humbasim shumë mish. Do ta rrëshkasim thikën gjithmonë duke mbajtur shumë afër kockës dhe voilà, ja ku e keni fileton e parë. Do të bëjmë të njëjtën gjë nga ana tjetër. Tani na ka ngelur vetëm pjesa e kockave. Pastrojeni nga lëkurat e tepërta dhe e keni gati për ta zier për lëng kockash. Ja pra ku i kemi të gjithë telat e pulës. Gjoksit e pulës, që mund t'i ndani në fileto dhe t'i përdorni në gatimet tuaja, kemi 2 kofsha me trashe, të cilat po ashtu mund t'i ndani për të krijuar më shumë pjesë, dhe si përfundim kemi krahët. Faleminderit që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu video, bëni like, abonohuni për më shumë këshilla kuzhine. Shihemi në videon e radhës.